Njëri nga vëllezërit e Liridones, Leonardo Ademaj, ka folur për televizionet ku ka treguar fillimisht çka e ka thënë bashkëshorti I Liridones, Naimi, pasi ajo ishte vrarë. Një ditë pas vrasjes, Leonardo thosë se Naim Murseli nuk e hapte telefonin. Dyshimet e tjera, sipas vëllait të së ndjerës, linden ku Naim Murseli hezitonte ta shikonte trupin e gruas së tij. Edhe Naimin e kemi marrë kur shkuam të shohim Liridonën, por tha, mos të shikoni nëse keni probleme shëndetësore. Unë I thashë jam rritur me të, dua ta shoh, ai nuk dëshironte. Aty filluan dhe dyshimet e tjera. Çfarë na shkon në mendje është se Liridona ka pasur sigurimin në Suedi. Sigurimin e Suedi paguan shumë marramend se nëse I ndodh një fatkeqësi njërit ose tjetrit prind, ose ka mbetur pa para, ose ka patur borxhe që ka vrarë motrën tonë për këtë arsye. Leonardo tregon se çfarë kishin thënë fëmijët në momentin e grabitjes së inskenuar përmes grabitësve. Fëmijët më thanë, "Daj, mami në harruam në makinë." Atë ditë ka ndodhur këtë rasti. Djalë e kishe shtrënguar dorën e të ëmës shumë. Kur kam shkuar në polici, ka ardhur dhe më ka përqafuar duke më thënë, "Daj, hajduti më ka kërkuar para, po unë nuk ja kam dhënë dhe më tregoi dorën me para." Më tutje, Leonardo theksoi se nuk mund të ta imagjinoj se në çfarë gjendje ka qenë motra e tij kur e ka pa burrin duke hyrë nga makina me dy fëmijët. Ai ishte se të vëgjit nuk e kanë kuptuar ende si u ka vdekur nëna. Nuk ka pasur ditë mbese. Ne besojmë në drejtsinë e Kosovës. Me fëmijët kemi pasur kontakt. Ata janë mirë, janë duke përkujdesur prindrit e Naimit. Adema I shtoi se shpreson që motra e tij është rasti I fundit që një grua vritet. Ai bëri të ditur se nuk I është lejuar hyrja sot në seancën dëgjimore.